Sasse? Quel arme fou? Europark. C'est vrai que non, on a voulu quoi? Ça fait encore une amie. Je suis le tir. Oh, bon, tir. Ok, njërë, që kjo kje video për sëtë, ti përshëndes të shimi hira vëtira, më sërënë bëstë subscribe, like, youtube, besoj që ka për që videoja, që shihemi.